Pamushir, vrau shqiptar. Por vetëm në filma. E të tillë që ka luajtur rolin e policit sërb ka shumë, aktorit të qyteti zi e të filmi më i ri Azemi. Dibran Fylli është bërë aktor kryesor në zgjedhjet e regjisorve për të luajtur në rolet e policëve sërb. Na shtapse edhe i emitoj, na shtapse edhe i mballafaqu me ta, na shtapse edhe i di karakteret e tyne, po na shtapse edhe pse gjunha. Mirë po këto mas mirë të jedin regjisort. Por e kaluara e Fyllit është krit ndryshe. Ky ishte pjestar i ushtris qlirimtare të Kosovës, ku edhe u plagës gjatë luftës. Qka ndihem edhe krenar që kom qenë, nuk kom bo nomin, por një pjesë dvogël, ja kom këty atë bërë që atë dherë që e kem pas. E kush i njehë ma mirë sërbë se onë në kure kom luftu me ta? Fylli tha se me përkushtim punon në profesionin e ti aktrimin, ama uniformën e policit sërb nuk e do përveç në gjirime. Kom pyt zdi sa herë regjisorin, a u kry, po qka për të gutet, a ki termin dikoni, kom thonë ju, veç të jeki që të rruga prej trupi.